nuk kanë të ndalur lëkundjet e tërmetit në zonën e gjirit të Lalzit. Pothuajse çdo ditë regjistrohen goditje të reja, ndërkohë që epiqendra lëviz. Lëkundjet të forta tërmeti janë ndier mes ditën e sotme në Tiranë dhe zonat përreth. Sipas të dhënave të Qendrës Sizmiologjike Europiane, tërmeti ka qenë me magnitud 3.8 ball, ndërsa epiqendra 7 km në verilindje të Hamallajt. Një ditë më parë, Departamenti i Sizmiologjisë i Institutit të Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit, Mjedisit i Universitetit Politeknik Publik të Tiranës, njoftoi se ka regjistruar në orën 14:07 minuta një tërmet me magnitud 3.2 ball. Ngjarja tektonike është lokalizuar në det afër bregut të detit Adriatik në gjirin e Lalzit, me epiqendër në thellësinë 6.2 km. Lëkundjet e mëdha u ndjen përballë kanalit shkarkues të hidrovorit, pranë resorteve turistike, hoteleve dhe vilave luksoze. Ndërkohë, të dielën, më 21 prill, ora 22:38 minuta, ka pasur një tjetër tërmet me magnitud 2.8 ball në ishëm në thellësi 8 km. Për shkak të magnitudës së ulës, në asnjë rast nuk janë shënuar dëme materiale, por gjiri i Lalzit është ndruar në një zonë të nxehtë, ku çdo ditë po shënohen lëkundje tektonike.